Do të flasim që unë në veçemora ndorë një qmim. Në vërtet është qmimi artisti i ri i edicionit të tret të Ferizaj Piano Fest. Mirë dita! Mirë dita! Qysh je? Jam mirë. A je mirë? Jam shumë mirë. Shumë mirë. Edhe na jena shumë mirë. Shumë faleminderit që ka orë në studio. Këtë e ki fitu vjeta, po? Në vitin e kalum. Po, në muaj në qëshor të vitit 2022. 2022. Qa ki performu këtë? Kam performua një nullën me Fari Beqirin. A është e fështirë? Pran radio televizionit të Kosovës. Ok, mirëshëm. Sa të vynë, për shambu, sa ko? Mune shpëna u përgjitë, sa ko të vynë me ushtru? Me ushtru këtë këta, sa muj, sa javë, a dit, a ushtrën shpejt, a mësën shpejt, një këngë? E mësoj mirë një këngë. Ok, mirë, që mërë të dati që a më në të regu, sa ku kalën me piano, dhe më thunë Urani? Urani ka acim qmimeve, dhe më thunë edhe aktiviteteve që i ka pas, nuk është që ushtrën shumë, po i kap shumë shpejt. Po, i kap shumë shpejt. Shumë shpejt, ok, mirë shumë. Dhe më thunë, qka ki qep me bombas shumë ti, Urani? Lexoj libra, bëj detyra, shtëpije, shkoj në shkollë, jam 8 vjeç. A priton me i bu detyrat? Po, i bëj detyrat. Okej, edhe, du pëthënë, qëfar libri të pëlqen mas shumë ti? Që di liber? Libri, Princi Vogël. Princi Vogël, wow! Une, qëtash që para do mujve e kom lexu për herë të parë, se kom dëgju shumë për ta, edhe është ai princi që shkon në përshkretina, po? Po, në Afrikë. Në Afrikë? Po, toka është planeti i shtotë. I shtotë, okej. Dhe më thonë, ai shkon në Afrikë edhe mbet vetë në shkretirë, shumë liber i mira. Po, liber shumë i mirë. Êshtë pejsojë më i bukur dhe më i trishtuar i botës. A, po? Pikërishë këtu ishte shfaqur princi Vogël për mbi tokë dhe pastaj u shdokë. Okej, dhe më thonë, pas ke mbajt mendë edhe librin. Po. Oke, a kim bajt, dhe më thonë, a mund është me në recitu dhe pak edhe librin? Qa kim bajt mend? E kam bajtur në mend, se jemi të sigurt të udhëtojmë në për Afrikë dhe do të njohim. Oke. Nëse në ndodhë, nuk duhet të nëzitojmë. Dhe në ofrohet një voglush që qesh, i ka flokët dhe verdhë arë, për nuk i për u përgjigjet pyetjeve që i bëjmë, dhe nuk duhet ta lëmë ka që të pikluar, duhet ta shkruajmë për t'i thënë se ai u kthye. Oke, shumë bukur, dhe më thënë e paske mbajt mend librin. Këtu, dhe më thënë, po e shopë me plët aktivitete që merësh, je edhe, dhe më thënë, në shkollën digitale, edhe në shkollë të futbolit. Në shkollën digitale vetë ndalimi këto, ka qenë vetëm në programin veror të shkollën digitale. Po, dhe kam fituar një certifikat. U, ku përshkëjshë, po fitojshë. Okej, si teknik, junior media teknik. Kam atë t'ja këthej këtu kamerës? Okej, që me po adhe kamera, certifikatën në shkollës verore që ka fitu, dhe më thonë, Urani. Mirë shumë. Ta shpos shkollës digitale edhe në shkollë të futbolit, në klub të futbolit. Êshtë Dykoriku. Dykoriku? Po, jam regjistuar të djelen. Ta shë sa ke njësë? Para sa mujë me e ki putë? Për 7, për 2, 3 muaj. Oke, a po të pëlqen futbolit? Po më pëlqenë, si do mos edhe pianoja. A, si do mos edhe pianoja, përshojmë, për piano përshojmë gjithësëse që kemë fitu dhe qmimin në artisti i ri, po, do më thonë, atë pëlqenë edhe përveç muzikës edhe matematika? Po, edhe gramatika, edhe gjua shqipe, ka mësuar për trajtat e emrit. Trojta të emrit. E këtu e paske shokun tjetër, se me trojta ka qef shumë kika. Po. Edhe i din shumë mirë. Qfar trojta ka?
Emri është emri në trajtën e pashuar dhe emri në trajtën e shuar. Po, mirë shumë, që ajo edhe mund pëlqen shumë gramatika. Po, dhe më thonë, a shkojnë dhe shpesh edhe të shoqata autizmit edhe atje ki... Po. Shok e shoqe? Po, se do mos ridonin. A, okej, që bëni atje? Pikturoj dhe unë dhe Leka kemi hapur ekspozit. Një ekspozit. A pua? Kuj ka në hapë ekspozitën? E kam pas në, në më thonë ka qenë mbështetje e komunës. Në ku fëmit kanë marë pjesë me disa ekspozita. Këtu në Prishtinë, dhe më thonë ka qenë në... Dhe pas kam pas ekspozitë në strukturët të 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 të? Po, për 2 muj rrash, do më thonë, fëmit kam punu piktura atë sa kanë muj, edhe në fond e kanë hapë një ekspozitë me piktura atë të tyne, kështu që ka qenë një punë shumë i mirë, se dalimi me spikturës të parë, ku Rani është mundu me pikturu edhe pikturës fundi, do me thonë pikturës pest, do me thonë ka qenë i dalim shumë i madhë. Dalim shumë i madhë. E ku është kështu në shkollë, do me thonë, a ka vështirë, do me thonë, se masë është në spektër të autizmit, djali, do me thonë, ka, do me thonë, shkolla që ku ndihet të amon mirë dhe mundet me mësu? Është në shkollën me të bajraktare, është në zënësi regullë, në program të regullë. Mirë shumë. Kështu që ka vështirësi, mirë po... Nuk dalon është ta shumë, nuk e dalon, s'pa ku mësusja nuk e dalon. Jo, sigurisht është edhe ma përdu këtë për lantë mësimore dhe ma interesum se... Në të shkruar pa problem, se nuk po arin, dhe më thënë, me koordinu të shkruarit me të menduarit. Me të folur. Po, edhe, dhe më thënë, ledzorën ose me ndonë shumë shpejt edhe nuk arin me shkru, kështu që dorzohet. Okej, qatë problemi kemi krejt, qatë problemi kemi krejt. Nuk e kemi problemin. Se keni problema? Se kemi problemin. Shkruan let, apo? Shkruan let, po. Nuk mundet me mendu që këtë duhet me dështu në diçka. Ok, normalisht. Mirë shumë të përdojnë. Po e shumë që të në këto aktivitete, në se cilën prej tyre ka marë certifikata, edhe në se cilën prej tyre shumë i angazhume dhe se cilën prej tyre e dënë ka të shumë. Që që uranë? A i kështë gjithë pianën për fundim e shta? Po e zhë... Unë të... Dhe... Unë e kam zhvilluar koncertin e klasës në vitin 2022 për vitin e ri 2023. Ok. Mirë, qka kime na performu sot? Adanten. Adanten? Ok. Pas ke plot diploma aty, a me të këshyrim diplomat dhe qka ke... Dë më thonë, qmimi parë, 98 pikë nga Shëqata për Ardë dhe Kulturë, konsonansë artisti ri, Voice and Piano Competition, diplomë për kategorinë junior në nëntorë të vitit 2022. Dë më thonë, e kemi edhe Piano dhe Voice Competition gara e pianës dhe zërit artisti ri 2021 edicioni 4-të, gjithashtu një diplom nga Shëshata për Ardë dhe Kulturë Konsonanca në vitin 2021, 93 pik, dhe më thonë këtu në qërshor të vitit 2022 në garat ndërkomtare të muzicijant vetërin, qmimi 2, pasta e kemi pianistin e ri, kjo në vitin 2022, për më dukët është e njejta me këtë qmimin këtu, kategorin, në vërtet jo tjetër që nga në vitin 2022 edhe në certifikat Ferizaj Piano Fest edicioni 3